SHBA arrit marrëveshje e madhe për Ukrainën. SHBA arrit marrëveshjen me Ukrainën. Udhëheqësit e Kongresit arritën marrëveshje dypartiake për 13.6 miliard dollar ndihmë për Ukrainën dhe aleatët evropian. Udhëheqësit e Kongresit në SHBA arritën një marrëveshje dypartiake herët këtë mëngjes për të siguruar 13.6 miliard dollar për të ndihmuar Ukrainën dhe aleatët evropian, raportohet sipas Associated Press. Presidenti Joe Biden fillimisht kërkoi 10 miliard dollar për ndihmë ushtarake, humanitare dhe ekonomike, por mbështetja nga të dyja palët ishte aq e fortë sa shifra u rrit në 12 miliard dollar ditën e hënë dhe 13.6 miliard dollar dje. Ne do t'i mbështesim ata kundër tiranisë, shtypjes akteve të dhunshme të nënshtrimit, ka thënë Biden në shtëpinë e bardhë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.